Drejtoria për çështje hidrometeorologjike paralajmëron se niveli i portokallit deri në fund të javës së punës do të jetë aktiv për rrezikun e lartë të temperaturave. Ata njoftojnë se moti i nxehtë do të vazhdojë të mbajë deri ditën e premte, ku temperaturat maksimale ditore kudo do të jenë mbi 30 gradë Celsius, e në disa vende do të arrijë të kalojë mbi 40 gradë Celsius. Ndërsa më pas, gjatë fundjavës, do të ketë rreshje të rrëmbyeshme lokale shiu dhe bubullima të shoqëruara me erë të fort, si dhe një rënje të lehtë të temperaturave. Të premten dhe gjatë fundjavës, se veçanërisht të shtunën pas dite, do të ketë rreshje lokale të rrëmbyeshme, bubullima dhe erë të fortë dhe temperaturat ditore do të ulet gradualisht. Në ndërkohë, gjatë këtyre ditëve, rekomandohet që qytetarët të respektojnë masat mbrojtëse të Institutit të Shëndetit Publik për të përkujdesur për shëndetin e tyre, kryesisht të evitojnë dalje gjatë ditës, të qëndrojnë në ambiente të freskta, të konsumojnë ushqime të lehta dhe sa më shumë pije freskuese që të mundet.